Rrëfimet e ndryshme të përcjellat gjenerat pas gjenerate janë ato që krijojnë një ide për ngjarje të caktuar në të kaluarën. Cilësohen si gojdhëna të cilat jo çdoherë mund të merren si të qena, megjithatë krijojnë mitologji e legjenda. Krahas shumë temave të tjera, historitë e dashurisë ngulitën në mendjen e secilit dhe zgjojnë kureshtje të madhe. Jemi në Brod, më saktësisht në vendin që njihet si Kërshi i Nusës. Legjenda thonë se nga ky shkëmb u hodh një nuse në ditën e dasmës. Kjo pasi që burri me të cilin po martohej nuk ishte njeriu që e dashuronte. E gjithë ngjarja duket si një skenar filmi në dëgjim të parë. Gjithçka ndodhi për hatër të dashurisë që nusja në fjalë e kishte për njeriu me të cilin familja nuk e la të bashkohej. Përpara u konë më ndryshe, si që taj dëshnia nër veti. Atërshi ose daja, ose baba, ose tezja, ose nona, ky person për tyjon. Ama kjo s'ka desh ato që gjikan desh me adhon baba edhe nona. Ajo ka desh këtë njeri. Pra pavarësisht rrezikut, dashuria e madhe e shtyu këtë vajzë që të pajtohej me vdekjen në këmbim të jetës me njeriu që nuk e donte. Kur kom dita martuat për marteze, ajo vesh si nuse, e ka shku atje, e ka mit. Me gjithë këtë gjithë ka deshtë. A gjithë ka deshtë ajo, për ato e ka mit. Deshnije e ka mit. Si pas mitologjisë, në këtë shkëmb përfundoj bindja se dashuria e madhe mund të triumfoj, e bashkë me të edhe ëndra e një nuseje me fustan të bardhë krahas njeriu që dashuronte.